21, ti duhet me pasu për Ronaldo. Anglin këtë kampionat botëror shumë finale. Ki shpik dhe teori që Europiani 2016 e ka vlerën të njëjtë sikur botëroret. Argentini nuk e shoh fituese në këtë kampionat. As ju as botëror. Ky emision mundësohet nga Ruko Power, 99 SM, VUM, Vetalgo, Unimax, Next Lift, Saraj, Mishtore Ymere dhe Dion VIP. Përshëndetje shikues të shënjesër.net. Raundi 16 i këtij botërori përfundoi dhe tash që nga nesër kena me në fazën e çerek finales. Mi fol të gjitha këto, sot ftu me kena Arjanit Hotin, aktor, njëkohësisht edhe tifoz i futbollit, dhe Ardit Lipën, tifoz i futbollit edhe Madrid Zone. Mirë se keni ardhur, faleminderit. Si gjetëm. Ne të kisha fillu pak shkurt me Brazilin, i cili ka një befasi që u eliminu kundër Norvegjisë, që shepet ku pat faj. Na dina që Carlo Ancelotti është për trajnera më të mëdhenj në botë. Edhe shkak që ata u kanë asha favorit për me fitu. Po, mirë po, se di. Nashta Brazili lumë një lojë ma ndryshe se sa që jena mësu me po Carlo Ancelotti. Të këpëtëm ajo është një italian. Edhe na dina pak a shumë mentalitetin e italianëve. Nuk po menej që nashta është faji kryesor të Ancelotti, po diçka po gjetë dikun nuk janë... Ka marrë thu, nuk janë përputh shumë. Gjenal që se unë kërja kom disë me këshyrë kampionatin botëror në 2002-ën, e kom këshyrë për shkak të Brazilit, e kom këshyrë për shkak të Ronaldos, fenomenet. Edhe se di prej atëherë më ka met një lloj simpatie për Brazilin, kështu që shumë keq që u eliminu. Na e dina që ata janë një këmbë që... Lindu për futbol. Lindu janë për futbol, ata po gjetë të dalin se të lindin e kanë një top që të ju qëllën dikon. Kështu që shumë keq që Brazilin ma nuk i kena, po që me po, kjo është botërori. Futbollit. Ardit? Futbollit, po dhe botërorit. Sa botërori futbolli. Po, njëjtë është. Ardit? Mendoj që Brazili ka pas shumë lojtarë që janë duft, më konë aty është shumë lojtarë që janë duft më konë. Si për shembull? Për shembull i pari që ka nxorë një vend, për mendimin tem është Neymari. Sado që mundesh me thonë që është të vërtet, është një ndër emrat më të mëdhej të kësaj gjenerate dhe realisht me talent është pas Mesit dhe Ronaldo si pari. Me talent po flasim, jo me ato që ka arrit. Edhe ka kalon jashtë një lojtar për shembull si Joao Pedro që për Chelsea ka qenë jashtëzakonshëm këtë sezon edhe sulmi e konë një ndër pikat më të dobta të Brazilit. Po, në anën tjetër edhe ka pas pak fatkeq me lëndime. Për shembull, ka mungu, është lëndu para botërorit Wesley, mbrojtës i djathtë, super mbrojt. Ka mungu Eder Militao, ka mungu Rodrigo, ka mungu Estevao, o lëndu Rafinha në lojë 2, dhe me thonë janë një 5 lojtarë që në kushte normale ka mujtë me qenë pjesë e formacionit startus. Nëse jo të 5 bile 3 ose 4 kanë mujtë me qenë pjesë e formacionit startus Brazilit. Po mendoj që ka markuar në Brazil disa lojtarë me u largu, për shembull është portieri Alisson Becker, është Marquinhos, është... Me që i kishe zëvëndësu të tash, linë që. Po tash vjen, në Brazil vjen dikush. Casemiro përveç gollit me Japoninë, dhe me thonë ka qenë për mendimin tem pika më e dobët e këtij Brazili në këtë kampionat botëror. Edhe pse me Japoninë e patat pjesën e dytë edhe kom lexuar një send shumë që më ka shti me kesh, me Japoninë o zgjidh lojtari ndeshje, se o konë ma i mire edhe për Japoninë edhe për Brazilin. Po, Ancelotti edhe Brazili mendoj që duhet me funksionu në një gjenerat të re edhe me u jep shansin lojtarëve të ri, për shembull si që janë. Do të një refresh komplet dhe më thonë të Brazili. Komplet, besoj që Brazili ka nevoj për një gjenerat të re komplet, ku bazon në këta lojtarë që janë tash Turit, Vinicius, Endrick, Bruno, Guimaraes, o konë ndërmat mirë... Vinicius e boni punën e vetë. Vinicius e boni punën e vetë, po ka mujtë edhe ma mirë. Në fazën e grupeve ka qenë... Pika e dopt të Brazilit? Pika e dopt të Brazilit? Duhen me Norvegjin. Pika e dopt të Brazilit unë mendoj që ka qenë me sfusha. Mos, dhe me thonë, mos me mujtë me kontrolu asë një aksion, për shembull, dallimin pasime se o konë 700 me 200 o konë diçka që shtu. Dhe me thonë o konë një diferencë shumë e madhe edhe o konë një formacion 4-2-4. Në një ndeshjet botërorit dush me pas mendoj pak ma shumë stabilitet. 4-2-4, po lunë me 4 sulmues, me 2 mesfushor, edhe piki 2 mesfushor që pak a shumë janë shkatrus, Casemiro, Bruno, dhe me thonë e dorëzon lojën, ja dorëzon lojën kundërshtari që kundërshtari me pas ton kohën, topin,
Edhe Norvegjia u tregu e durueshme dhe Norvegjia ka një sulmues që për mendimin tem është i jashtëzakonshëm, u tregu në 2 Mas golla Mbappé sa barabart janë. Mbappéja për mua është Shmën më i në- mirë në klub, po në aspektin individual për mua Mbappéja është i pakrahasueshëm, momentalisht. Isha nalë të ndeshja Spanjë-Portugalim, net, ama shumë më mërzite që Ronaldo eliminua që fitoj Argentina dje. Më lloj dyat janë si të barabarta. Më shumë e dyta. Ma shumë e dyta nashta. Nuk e mërzitur Portugalin kështu si kombëtar. kombëtar. Sot që kam ndonjë ndjenjë për Portugalinën, po unë jam pak fan si i Ronaldos. Po. Edhe kum pos qef që ai me shku pak ma shumë tutje, pse jam me fitu krejt, edhe pse nashta kam vështirë me fitu krejt. E ke po favorit në fillim? Para se më janë nisë kampionati? Favorit, jo, po ku menu që bele Ma shumë ma shumë ban. E ka një me sfusht mirë. Ka përgjithësi Nashta lejtar mas mirë. mirën e ka pos me sfushën për fakti që Ka domon lejtar mirë, ka emrat maje, ka krejt, po nuk e di. Menej që Cristiano Ronaldo kritiku shumë. Aja ka bo pak edhe vetit nasha me deklarata? Cëlla deklarata për shembull? Po shumë të full për vetin nasha dhe me ne mas ndeshjes, tha me mu Portugalia e ka fitu 3 titoj, se nuk po s'ashtu, full a? pak si ekip, A, se nuk po s'ashtu, full a? pak si ekip, po full pak për ego. po ai vetë Për ka vetën, fitu. edhe tani për jep do deklaru pishpik dhe teori që Europiani 2016 e ka vlerën të njëjtë sikur botërorit, njerë ka thonë e ka mondër, së shondër, nasha që tu jenë konë deklarata që edhe vetë mrena ekipit nuk kanë pas shumë pajtoshmëri me Kjo Ronaldo. në fund. Po. Kjo deklarata orë në Kjo fund. mas ndeshjes e. Mas ndeshjes, po na aja u po edhe në lojë edhe në gjithçka u po, që ata nuk është që kanë fare raporti, edhe nuk kanë asnjë lloj kimie, nuk kanë asnjë lloj bashkëpunimi, raportet Në fushë, mira në fush, edhe kjo ka ndiku. Se tash TikTok e 2 video kur pikë për ta set algoritmin, Po. edhe mas nej, domthon shumë video të këshyr njerëz tash si manjaka që në hi me këshyr, sa veç me Spanjën, sa herë kanë pas mundësi, domos Bruno Fernandezi me pasu, me asistu të Ronaldo, nuk asiston, a vetën. Edhe tash nuk po ham nashta që këtë është çdo defekti, po Wayne Rooney e pash, e dha një deklaratë shumë të mirë për Cristiano Ronaldo në Portugalin. Thotë kur ti të futsh Cristiano Ronaldo në lojë, ti dosh me shfrytzu ato. Tha ti mos e jap topin 30-40 metra larg portës, se muaj nuk është efektiv aty. Shkaku i moshës. Shkaku i moshës, mirë po ai në 16 metrash është shumë efektiv, edhe që ato jo Pajtaj. furnizane me Atëherë topë asnjë dhe top nuk e ka shërbeme. pos. Pajtaj. Cristiano Ronaldo menoj që edhe sikur ti shkon Shaktari vetëm që Portugalia ka hub, Ish dosh mja bu i halal. dosh një bo halal edhe me falendrua pet, se pe portugezve një lloj sfigu e moj men ma herët. Është fakt që për 72 vjet Portugalia u kon më 3 herë kualifikuar në botror. Ndikimi i Prej është i jashtëzakonshëm. Po do që u konaj. Ronaldo, domethënë nuk e ka asnjë mungesë në asnjë kompeticion. Edhe kjo kallëzon që për shembull që tha Aziz për këtë deklaratën që ka thonë pa mu Portugalia s'ka bë sen, me mu i ka këtu 3 trofej. A nuk e qashtu a? Po veç ka shumë ego. Kërkon nuk e përfshin E tjetër. ka egën Ego se vjen, ka ego, për vetën që me ego. posë. Kjo edhe më interesant kampionatin e rrit pak S'ka qa e bën, ka Jo, në më që- interesant se ju eliminu, për Është ai vërtet po që ka është dhënë ego. fakt. Është vërtet që është ego. Po është edhe fakt. Edhe ajo është fakt. Mirë po, ajo ego ka orë si pasoj që nuk e ka marrë vlerësimin e duhur. As Po, prej dhe tani ajo njerëzve tjerë, as prej media, se më bon si Harry Kane të zonë. Edhe ka orë deri Një pyetje, aty me Ramos u shfaqje e zëvendësu gëndet. në ndeshjen ndaj Kroacisë dhe na tham shumica pse ai hjeku me sfushën e shtin e Ramosin. Mirë po dul me rezultat që në fund e fitoi ndeshjen, pavarësisht se çka ndodhi, rezultati në fund. O këndosht me pas ma shumë minuta Ramos edhe Ronaldo nasha dejnë 60 minuta me lujt, po shet që nuk pe ka ndimin e bashkëlojtarëve edhe me shti Ramosin. Ama, qërëm, unë e Unë e shtë foli gjithmonë i ndikun prej simpatisë që e kam për to. Unë e ke shela 90 minuta 120. nëse kisha ikas minutën e 80. Por kjo është, unë jam fans, unë nuk jam, sidomos për shembull te Reali, kur të folim për Realin është më bet tjetër, se përcjelli çdo herë te Portugalia këtu e kumshir shkaku Shkaku i i Ronaldos,
Edhe kum pas shef, veç Ronaldo në pas, më ka interesu mu kush ka në Portugalia, ç'a bën, çfarë loje bën, apo den. Ardet na fojnë Ronaldos nuk e lojna, kështu që ai pat fojt me sfusha trajneri. Qëre, Po dikush po ato po Ronaldo. unë mendoj Ronaldo që jo. Ronaldo është fajtor, po nuk është fajtori kryesor që shpëbojnë. Për shembull, me një moshë 41 vjeçare, mundesh me pranu pak lëshqime për kombëtarën e krejt, po në këtë botëror, sidomos o tregu që nuk po luajnë moral emrat e mëdhej. Portugalia ka pas shumë emra të mëdhej. Shembull konkret që s'pëlluajnë rol emrat e kena te Belgjika, ku luajnë me Senegalin, e zëvendësoj De Bruyne, e zëvendësoj Jeremy Doku, domethënë dy emrat më të mirë të Belgjikës, edhe shkoi fitoi Belgjika. Këta i pi 2-0 fitojnë 3-2 rezultatin. Mes fusha e Portugalisë, Joao Neves, Vitinha, Bruno Fernandes, këta dy të parë, domethënë krejt e kena pa çka kanë bërë me Parisin. Jon kon Mesin e më të mirë në botë. Bruno Fernandes këtë vit e ka thyer rekordin për asistime. Po në këtë botëror mja u mbledh bashk, nuk e di ai kanë bërë 10 pasime përpara. Për shembull Vitinha i ka pas 100 pasime të kompletuar me lojën e fundit, me himi ja këshyr hartën kështu e ki. Herë në on, asnjë të përpara. Në lojën me Kroacinë, golli offside i Ronaldos, o kon topi i parë dhe i vetëm në çet botëror që o nis përmbi, domethënë pi me fushës o nis topi përpara, edhe e ka jap gol. Okej, është 5 cm offside, krejt po s'ka lidhje, e ka jap gol. Që shë thash kjo algoritmi, dalin videot, 3-4 raste Bruno me Spanin ka mujtë me jashit topin me pasu. Po mendoj që edhe Cristiano edhe insistimi me lujt moshën 41 vjeçare, kur s'është a sheqare nuk është, domethënë ai që o kon. Trupi, presioni, krejt që ai ka shumë ai ngadalë në lëvizje, është shumë ai ngath në ato që e bën, po prap mendoj që është lojtar. Për shembull me Kroacinë, golli Gonçalo Ramos ardh për një super krosimi të Leaos. Ronaldo sa So shpesh i kena po këto krosime lojën me Spanjën ose në lojët më herë. Asnjëherë. Si kena po, domethënë e ke pas. Unë e pajtoj me faktin që shumë nuk e fini me gjithë respektin, për shembull Pedro Neto, nuk mendoj që për kepin e verdhit starton në Portugalisë. Shumë unë nuk e di. Mbrojtja është pikë e fortë e Portugalisë, Nuno Mendes o kon super lojtar, dyshja Renato Veiga, Ruben Dias, këgja solid janë konë këtë kampionat botëror. Edhe Cancelo ka një mund solid. Portieri i ka bo do pritje me Spanjën, do pritje me Kroacinë, domethënë o konë super. Mendoj që pika më e dopta e Portugalisë, do konë ajo që o cilëstu më e forta, mes fusha. Edhe kur preti shumë për një pike që ka pas Portugalia mes fushën, edhe nuk ofron kur gjë, atëherë për mua ajo pika më e dopt. Edhe po dyshim trajneri, do të thonë se në vitin e kaluar kur e ka fitu Ligën e Kombeve, Francisco Trincao, sidomos në fazën para se me arrit në finale, o konë një ndër lojtar kyç Portugalisë, edhe ton kohën kanë qenë lojtarë që Bibanca se ka bërë rezervë, e ka bërë diferencën në këtë botëror se ka marrë asnjë minutë. Nuk e di obsesioni me Pedro Neto nuk është diçka pa shpjegueshme. Qysh morën një lojtar sa 90 minuta, kur çdo lojë është standard, çdo lojë. Net kisha dosh pak me të kthyer në rolin e Latës, shumë shkurt, që folën për problematika që edhe ne pajtoj që Ronaldo nuk e ka pas ndihmën e shokëve që ka pas Messi në botërorin 2022. Nëse kish i Lota në zhveshture, çka ju kish thonë Brunos, Vitinhas, Neveshit? Unë Po. Po Lota çka kish dhënë në bol Lota, Lota do të thonë Lota e shit. Çka i thonë Luni për të lëshuar të lëshon. Më shik shoh ajo, do të thonë, "Zot ne, te dohet me pasu për Ronaldo." Leje ti mua të. Ai Lota do të thonë strategji, do të thonë shpull. Një Brunos. On pjesë yti shëndol kusht ata. Po, ma të kryt se fanellat. Kisha kalu të ndeshja, tash qerek finales, po se jo, po kthehemi pro te Argentina, pak qyshe po ndeshjen me... Ma mirë e kaloj në Argentinë. Nëse moj shkurt për folëm nëse se moj me shtu Egjipti e boni një futboll shumë të bukur. Nëse moj me shtu diçka shumë shpejt para se me kalu te kjo temë. Është mëkat me jetu në kohën e mesit edhe Ronaldos edhe me uroj njërin ose me uroj tjetër. Pajtoj sakt. Unë jam tifoz i Cristiano Ronaldos, nuk e pëlqej Lionel Messin, po nuk e urej. S'kom qef me po Lionel Messin të fitu, se jam njëkohësisht edhe tifoz i Realit, ka luajtur shumicën e karrierës për Barcelonën, s'kom qef me po të fitu me Argentinën, po nuk e urej. Domethënë e vlerësoj gjithçka që bën, edhe kampionati botëror që është e pas, është jashtëzakonshëm. Domethënë moshën 81
që 39 vjeçare më jep 8 golla. Edhe me bo asistimin që e bën e paramerën aty, do me thonë do të më konë jashtëzakonshëm. Po për një sendje kombinat Mesis, që bashkëdrejtarët e tij, sidomos të Argentina, janë gjendje në fush me dek për të. Edhe kjo nuk bjen pa. Po më shumë nasho të më konë për kumbin e kështu. Edhe ka deklarata e kime, dhjetra deklarata në vitet e fundit, sidomos Emiliano Martinez dhe këta që thonë, botërorin du me fitu për Mesin, tona du me fitu për Argentinën. Se Messi është esenca të nëve, Messi është vetë Argentina. Edhe ata dinë që në momentin që lujnë me Mesin, edhe lujnë për Mesin, lujnë për krejt Argentinën. Edhe o bo i tash i krejt popullit, edhe është në rrugë të mirë që më shku në finalin e dytë, do me thonë i ka edhe 2 ndeshje për më shku në finalin e tretë, në finalin e dytë radhazi. Veç që kjo është diferenca, që unë mendoj që Argentina lufton shumë ma shumë për Mesin, lejtarët luftojnë shumë ma shumë për Mesin, se sa që Portugalia lufton për Ronaldin. Edhe kur e këshyr në një kënd vështrim, Argentina ka pas futboll edhe para Mesit, ka fitu botëror edhe para Mesit. Messi është lojtari më i mirë gjitha kohërave për mendimin tim, po nuk ka filluar historia me Mesin. As për Portugalinë s'ka filluar historia me Ronaldin, ka ndryshuar historia me Ronaldin. Do me thonë me Ronaldin, Portugalia o bo kombëtare që të në kohën o prit me fitu. Po Ronaldin ka marrë pjesë që shtaj këshokët në 3 botëror për 72 vjet, me Ronaldon ka marrë pjesë në 6 botërora, 6 europiana edhe ka fituar 3 tituj. Do me thonë, Ronaldo ka ndryshuar historinë e Portugalisë, edhe është mëkat që mos me mbështet në botërorën e tij të fundit, që ka bërë. Mirë, fulëm tani edhe të ndeshja me Zvicër, te Francë, Maroko, Arianit, Franca, ako kushënol Francën, nasha Maroko për që këtyne ekipeve afrikane, për një me mundet me kallëzu shpirti luftarak deri në fund edhe nasha dhe me fitu krejt, a guzojna me thonë. Pa i Franca kështu në letra... Po. Edhe pse nasha këtu në eliminim direkt, s'ka fort favorit. Po, prapë se prapë, do të në marrë edhe atë fakt. Normal, Franca është të bënë një loj shumë të mirë, dihet çfarë ekipe ka, pëtën, çfarë lejtar ka, edhe pse unë fëllësha me një shok edhe ja bëjsha, kjo është për një me shumë e pa drejtë. Se Franca se ka të një vendas atë. A pëtën, 1-2 sa i ka atë. Edhe ja kësha qitë, që shakon si FIFA, ja kësha qitë pak një farë lloj kritereve dhe qysha, pëtën, se Franca është vend shumë i zhvilluar ekonomikisht, edhe njerëz shkojnë edhe migrojnë edhe si këta këtë talenta. E kësha bo më nëjë farë vend lindjet, bobe, sa diçka, vëdën, jo bashkë qashtë është, po shka me nisë kështu Afrika, s'kish pas kush me ndale Afrika. Po ma mirë. Po ma mirë. Po ma mirë. Nejse, këtë ka kush e nol, Francën që sheshe, menan që shkën finale? Unë s'kam që me fitu Franca, pa më vazhësisht që atë lynë Mbappé, që është lejtari Realit, po nuk është që Francën e du në finale, edhe as nuk du me fitu Franca. Kjo në është ta për shkak edhe pseneve tjera, jashtë të futbolit, nuk e dua si shtetë. A fiton ndaj Marokos? Nuk e di. Maroko kanë kallëzu një futboll të mirë, në shpirt luftarak, edhe najhere mund më kona janë ndjenja, ose qysh me qujtë, ma e fort se sa numrat, se sa statistikat, ajo krenaria, ose dëshira, ose që apo dijo ne Marokës, mundet me mujtë edhe numrat. Pajta e në këto. Sepse asë Mbappé, aty nuk lujnë kërkush së që lujnë për flamur të Francës, aty ma shumë lujnë për ego, për karierë të vetën, ndërsa të Maroko besoj që është e këndërta. Pajta. Njëjtë që ishtë dash më konë edhe na, kur të lujnë djemë tonë. Thash me zëmë. Në Francën e shë dhe kom po për fillimit të botërorit si top favorit. Se, do me thonë, e kam bledh Avengers, do me thonë këta më të fortit, edhe ka një sulm 6. Në FIFA me lujt me toj mund krejt, se le mo. 6 janë, do me thonë, janë Mbappé, Olise, Dembele që janë pa prekshëm. Edhe kënë në bazë lojes, po ndryshon këtona. Në lojën me Suedin, Barkolla ka i pa prekshëm. E për Barkolla Në lojën me Paraguajn, në lojën me Paraguajn, i një duhe ndryshoj lojën komplet. E ka një Ryan Cherki në bankë rezervë që është lojtari jashtëzakonshëm, edhe e ka një Marcus Thuram, edhe atë lojtar në Monaco sa këthiush, do me thonë. Plus Mateta.
plus ma teta, do më thonë që edhe një aroma Gatë është lista, ta mos hina. Gatë është lista. Po mendoj që një pikë e Francës që nuk po folet shumë, që është e fortë. Shumë është mbrojtja. Do më thonë dy që janë mbrojtje, Saliba Po më kratë, në menaj që të kratë na Shaçaljan. ndoshta Çaljan pak, po për shembull kundër ditën e tij din më kon super mbrojtës. Po din me pas loj do ta po ditën Kiksa bon, po në ditën e tij din më kon super mbrojtës. Edhe në anën tjetër i ka dy mbrojtësa kraj të majt që ndihmojnë shumë në sulm. Dinje edhe Teo Hernandez, do më thonë Dinje Polon startues tash. Teo Hernandez dytë janë mbrojtësa të krahut që në sulm janë din me bo diferencën, do më thonë din me jap asistime, besa din edhe me shënu golla. Veç mendoj që një pik pak e dopt për këtë Francë mundet më konë fakti nëse Tchouaméni nuk kthehet. Se Tchouaméni është lojtar që nuk vrehet shumë, po në ekipe si Franca e bën diferencën jashtëzakonisht shumë. Edhe mendoj që diferenca mes Tchouaménit edhe Kones është kogja e madhe për Francën, edhe pse edhe Kone është lojtar shumë i mirë, mendoj që Tchouaméni startues me Rabiotin është një dyshe shumë i mirë edhe që përshtaten shumë mirë me njëri tjetrin. A fiton Franca kundër Marokut? Mendoj që Franca fiton kundër Marokit, po ka me pas kogja ma vështirë se lojë tjera, se Maroki është që sa vite, do më thonë, kombëtar në rritje. Lëndimi Sajbarit, mendoj që pak ka me ndiku në sulm, po ka lojtar Rahimi, Brahim Diaz, edhe një mesfush shumë mirë, Unahi, do më thonë. Ai lojtari botror më duket se lojtari për tjerë botror, ta lojtari botror, Unahi, do më thonë, besoj që Maroki ka me nxirr shumë problem Francës, po mendoj që ky rundi çerkfinal ka më konë rundi kombëtarëve të mëdha, sa do që kombëtarët e vogla Arianet kanë me tentu me shpirë. më nolë të Sponja me Belgjikën shkërt, a është Sponjën të shku më nalt? Që e Sponjë që ke po me Portugalina, ko gjosa për shembull në fitu komplet botrori? Unë problemi është që Belgjikën se kum po. Ma mirë valloj, se që Belgjikën se kum po, s'ku mujt se nuk mujt me I kanë pas lojën atë vonë, pas dyve. Po edhe pak që ke puna që u bo me transmitim u na u dallashet pak. Spanja, qëre Spanja është një ekip dijet ma, është një ekip që kanë tradite, janë mëti, edhe për që e moj menën e, që për cilë futbolin hëtë fort. A vëdin, normal është pak një lloj si Reali që e ka atë magjin kur shkan në Champions League që është nështë shumë keq në ligë në kompeticione tjera, po ato shkëlqe. Aty din me ta marrë krejt. Edhe Spanja më nej që ka pak qatë magjine që ka Reali. Edhe pse lojtarët e Barcelonës janë po. ata shpirtin e Realit e kanë valloj. Kështu që mos lasë mo që kopërni me ka një ekip shumë të mirë, ka krejt. Me Portugalina ditë nuk kena i farloje, me nej që se ka meritu bilit të pak të në Portugalia edhe vazhdimet. Po që futbolli din ka njerë një të pote e vogël edhe Belgjikën se kum po nuk e di Belgjika pa dëshim që ka një ekip mirë në sene, pat një rikëthem shtash. Po më nej që e kalon Belgjikën. Ardet? Edhe unë mendoj që Spanja e kalon Belgjikën. Me lehtësi? Jo, me lehtësi, po s'ka lojt letë mo. Jon kry lojt e leta, unë besoj s'ka lojt letë mo, as që po thot kjo as nuk ka pas, do me thonë që po thot Arianiti. Spanja ka të regu, do me thonë s'ka pësu gol hala, këtë kampionat botror. Do me thonë që është një statistikë e jashtëzakonshme. Edhe Spanja nuk ka të e lujt një lojt knajshme fort për sy, po të e lujt një lojt shumë të sigurt. Do me thonë të e ki shumë vështirë me kryu raste kundër Spanjës. Edhe Spanja e ka diferencën që për mua është Jamalli. Edhe nëse deri tash Jamalli ka pak na shashko lëndimit, po nëse deri tash Jamalli nuk ka tregu kur gjohë në këtë kampionat botëror, përveç lojës me Arabin, për mua Jamalli është në mesin e atyre lojtarëve që janë pa zëvendësueshëm në atë aspektin që një lëvizje i vyn me ta ndryshu lojën komplet. Ose të paktën dy lojtarë ka gjatë mas veti që liron shumë arsina për. Edhe besoj që Spanja është në finale? Jo, në finale s'besoj që është. Se i vjen në sfond me Francën. Po besoj që Spanja ka me bo shumë
edhe për mendoj që Belgjikën e kalon. Po mendoj që edhe me nëse gjysmë finalen eventuale me Francën, sipas parashikimit tan se mundet me shku edhe Maroki. Spanja ka me nxjerr shumë probleme dhe të paktën deri në vazhdim e ka me ndërpunu. Ma pënolla prapë të tema se me fanel të Anglisë, mas u eliminu Portugalia tash, Albone me Anglina... Qëra, fanelën e Anglisë e kon vesh, për të vetëm në ashtyje që po ta shef me pas një fanel të ekipeve që jenë këtë kampionat botëror, edhe ti kur më ki thirr, që jenë halon kampionat botëror, ti kur më ki thirr, e kon pas plan me vesh fanelën e Ronaldos, po u eliminu Portugalia. Unë realisht në këtë kampionat botëror më kon me Ronaldon, jo me Portugalin, me Cristiano Ronaldon edhe me Brazilin. Dy natë shkun, kështu që... Tash me Anglinë. Tash historikisht edhe puna faqes që punoj edhe duhet tonë kohën me përshtit lejtar të Realit, i mbështes lejtar të Realit. Secili, ku do që lunë, i mbështes lejtar të Realit, tash kanë mbet do, një unë e ka të sigurt finalen në këtë... Franca, Maroki, Belgjika ose Spanja kanë lejtar të Realit. Kështu që një unë ashtë kanë gjithësysh në finale. Po krejt lejtarëve të Realit që janë mbet, mas shumë të që Belqen është Bellingami. Kështu që shpresoj që, po, e vërtet. E mund? Shpresoj që Anglia, po, besoj që Anglia e mund Norvegjinë, në Anglinë është shumë finale. Anglinë këtë kampionat botëror është shumë finale. Është edhe fitu sekretave di që ato. Që parashikimin për finale për ta jepë që tash Francë-Angli, tash del as del nuk e di, po Anglinë... Që të natyre s'keni nevojë në qymë të ndishë Anglia me Tuchellin po tregon super karakter, edhe pse mendoj që me do... I nërejtë janë su, por në shumë se... Mos ftesa e ka të pru, po deri në momentin që fiton ti nuk mundesh me thonë kur gjo. Unë këtë logjikë ndjekej. Edhe, për shembull, Palmer është një lojtar që për mendimin tim mundet me bëj diferencë shumë më shumë se Madueke. Trent është një lojtar që mundet me bëj shumë më shumë diferencën se Jet Spence. Faktikisht tash. Harry Maguire për mu super sezon ka pas. Sa do që o bo meme në rrjetet sociale që 2-3 vite o super lojtar e ka bërë riktimin e vet edhe duhet më kon kampionat botëror. Po gjithsesi Anglia ka një grup të jashtëzakonshëm, edhe Tuchel është treneri knockoutave, edhe ka tregu me Chelsea, ka tregu me Parisin kur u shkon finale, po e tregon botëror, domethënë Anglia me lojën që e boni kundër Meksikës tregoi që edhe deri me sulmu edhe deri me mbrojtë rezultatin. Me 40 minuta me një lojtar më pak. Ka përballu presionin. Po, super presionin e Meksikës. Zëvendësimet kanë të mira, po është dëm bërë një lojë gjatë. Mendoj që Anglia këtë vit mbas shumë kohë ka me arrit finalin e botëror. Net, Haaland a Harry Kane, cili shkon? Ma herët për nga honë të vogël, u bëjshë me nëjë shtetë pëse e kemë nëjë familjar atje. Gjermaninë, si do mos gati krejt. Gjermaninë e deshëm se jena pas me gjallare, doje. Ka të këshësh. Ka të këshësh. Edhe në Norvegji e ka migjen. Në Angli se pas këti këndo në thonë. Jo, në Angli kështë familjar s'ka. Po mu më pëlqen Anglia është... Po të që migja bjenaj sen prej Norvegjis nëse fitan, a? E ma në Kosovë është. Kosovë ardhë. Ti pas ka pru, bro. Se o do në penzion, po rrën ma shumë Kosovë. Anglia është dëqysh një ekip që është sunësh me orejt, së di pse. Nashta që është veni ku kultivohet futbolli, ku bëhet. Po, që di më ka me gjithë prej David Beckham që u konë atëhere, që u konë edhe lejtari Realit një kësisht. Edhe mas Brazilit gjithë e konë pas dëqysh Anglin, nëse sfitan Brazili, Anglia ose e kondër ta. Unë e këtu kësha po qef me shku Anglia, menej që e meritën ma shumë se Norvegjia. Edhe ma interesant. Edhe ma interesant Norvegjia që tash me Haalandin pedina që eksistën, se ma herët nuk di as më kujtojt në lejtari norvegjez. Menej që Anglia shkën këtu pa tut. Jep, Argentinë, Zvicër, se me nëzës po pratë. Po me ta qitë goja, a? Yes. Messi për bollë gjokës, Ardit. Mendoj që Argentina fiton vazhdime. Mendoj që Zvicra... Nëse shkojnë penolla, Zvicra edhe në këtu kampionate tjera ka fitu. Qëre, Zvicra, kum shkru edhe në Facebook, është një ekip që pëmdo këtë kur kush nuk e bërë në hesap, po e ki që aty në qerek finale,
Ki do me thonë edhe në realisht këtë kampionat botror edhe nëse në ka përcjell shumë Zvicra ka bo super performancë. Ka pas 3-5 ndeshje nuk ka psu gol, edhe në 2 ndeshje tjera do me thonë me Kanadën edhe me Bosnjën kur ka fitu 4-1 dhe 2-1 i ka psu 2 super golla, apo den do me thonë ka tregu mbrojtje shumë të fortë. Edhe Zvicra ka gja opsione, edhe nëse kthehet Manzambi Po. në lojën me Argentinën, atëherë besoj që Zvicra ka me nxirr shumë punë Argentinës, po thash edhe më herët besoj që çerek finalet kanë më konë për ekipet e mëdha dhe besoj që Franca, Anglia, Spanja dhe Argentina vazhdojnë tutje për me na jap do prej gjysmëfinaleve më interesante në historitë botrorit. Po Argentina nuk e shoh fituese në këtë kampionat, se nuk është ajo Argentina që ka qenë e vitit kaluar, do me thonë son shumë lehtë golla, edhe ky fati dikur përfundon. Besoj. E fata, unë mendoj që sulmi përveç Mesit, Po, unë Ronaldo dhe Lautaro Jo, Lautaro për shembull mbro me ndroj lojën krejt. Se e pshtoi topin te golla Mesit edhe e boni një super asistim, domethënë 2 prej 3 gollave ke Amo janë son shpresën formtare. Po është e vërtetë që s'mundesh me shpëtu. Po besoj që Argentina e arrin gjysmëfinalen, po më shumë se gjysmëfinalen. Anglia e nol. Nuk mendoj që Ana pështën gjoka jo. Valla qefi është, Ana pështën, po të një doje këm Zvicra. qefi është shumë kisha pas qef, tu janë shumë arsye me fitu Zvicra. Tunizma s'mori prej gjakës. Edhe kundërshtarit ne. Tani e dyta Messi. Po ta për me lëmën heqës. Edhe e treta është pse ata me fitu. Çka ata? Kush është ata? Se dikush gjithë, se dikush. Të në ata pja tjeta, të ko. Qefi është më i madh se Stambolli, kanë thonë. Edhe më i madh se kampionati botror. Po nuk e di, nuk jam shumë optimist që mundet me fitu Zvicra, dhe nëse fiton, ka më konë nga në fitore me penala, atë çka çto, po qefi ekziston me fitu. Ardët kënë është favoritin kryesor për botror, cila ekip po mendon që e fiton komplet Unë botror? mendoj që e fiton Franca këtë kampionat botror, veç për faktin që thash edhe më herët e ka një sulm të jashtëzakonshëm edhe ka një mbrojtje ka solide. Edhe mendoj që Mbappe mundet me pas një ndeshje dopt ose Dembele ose Olise ose Barcola, po të fatit dhe për njerëz besoj që kanë me pas një ndeshje. Edhe zëvendësohen ata me tjerë. Po edhe zëvendësohen ata me tjerë, kështu që e shoh Francën që këtë vit është e paprekshme, po den kampionati botror. Edhe mundet Franca edhe pe Marokut më radh, domethënë gjithmonë ekziston, po na po folim për parashikime dhe Në aspektin kush kshy futbollin që se dim çka komendon të ardhmen, po mendoj që Franca e fiton këtë kampionat botror. Edhe favorit dytë e kam Anglin, që mendoj që arrin në finale me lojën që e ka bu këtë kampionat. Janë të shumë shkurt. Menej qëre tash, unë tash Franca për një me nuk kam qef, po tash qefi jem nuk vejtet. Pa dëshëm Nasha Franca. bën si Trumpi me ja dërgun Infantinos një qef që shumë. Ja kom dërgu pës. Valorizat. Se ja dërgu për Ronaldo. I Franca dyti, pa dëshim që metet, deshtë më zeshtë, Franca metet një super favorit. I dyti edhe në menaj që i ka orë ku Anglisë, apo den. Boll ka vujt, shumë ka vujt. Ton këtë vjetë Që 60 vjet. Apo den. E me lexova në shkrim dikon kur u mojt kampionati i parë botror në Uruguay. po. Në mund ta s'kan marrë pjesë. Për shkak që na e kena shpik futbollin, mos më mojt të na po të jo. Edhe favoriti dytë më që është Anglia. Na për fund e kena edhe një farë sfida, as po as jo, as Ronaldo për shembull, ose Elias apo do më nisi. Nëse atë këso jere. Cëllën me zgjedhën e? Unë e bëjmë arditën, mos me ofër të bëjmë Arianitin. A ne që në përbëjmë Arianitin. Arianit, janë 30 sekonda, as po as jo, edhe as Ronaldo. Okej. E nisëm kismet, a i goti. Gati jam. Kush është lojtari i dytë më i mirë në historinë mas Mesit? Mas Mesit, Kylian Mbappé. As është për ty qaj që e përmene dhe që tasha? Ai është para Mesit. Cili? Për lojtari me numër 7 i Portugalis dhe i Real Madridit.
Cëllë se në Portugali se di që luna i kosh me numër 7. Tash po më në për Figon a cëllën? Net? Nuk po menoj për Figon. Mirë ke nejt. Ama të thëmë. Ata do, po që. Nësë me telefon i arditit pak ma. Kam lem me qatë gjybiti. Qa s'ka me thonë? Po se ka shtu haru krejt, ardhet e ki as pu as ju as botëror. Në shtëpenise, a i gati. Gati. Kush e fiton botërorin si vjetë? Franca. A i sigurt? I sigur. Kur e ke po botërorin e parë? Në 2010. A është ma i furt se ky botëror? Ma i fort. A ka me pos botëror ma të furt se ky? Ka me pas. Pse botu? Ka me pas, që ashtu dhe Cili ka vëtë mas shumë të pikejtve? 2022 ta nëse hekim finalin. A kur me si lejtari ma i furti? Në qatë botëror? Mbappé o kur. Nga e shqipë... Kalej. Smëjt të nëzonë të njëre. Allah keni nejtë si burrat. Na ju falenderojna shumë që keni ardhë, kena kalu këgja mirë, shpresoj që dhe ju e një knaqë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Atlet. Shumë faleminderit. Shikus, shënjesër na ka shpatëm me shimi herën tjetër. Shënjestër.net